Ditës në me kë flasme, vetën tona, po kemi qefshet, kemi dikët tjetër, diskutojmë. Pa ditë dhe ne diskutojmë gjatë. Që edhe unë do zjetë, se nëse një moment jam monotoni me partnerin time, do e diskutojmë me një shokun tim më të afër që di dhe raportit, dhe nëse do më thoshe të bëjë diçka ndryshe, pse jo. Nëse të ka kap monotonia, kot porri me partnerin. Jo, nuk ka lidhje. Monotonia ndodh të gjithë. Qoftë në punë, qoftë me partnerin, në shumë lëndë. Vajtë edhe për sa kohë monotonia, se në momentin që ka monotonia dhe ti nuk ke më dëshirën që të jesh me atë person çdo ditë, të zgjohesh nga gjumi dhe të duash të shkruash me mëngjes, të duash të rish me të, ta pish kafen e parë mëngjesit me të, nëse ti nuk e do më këtë gjë, ka kap monotonia kot që vazhdon. Merr mendim kujt të duash. Ty të ka mbaruar ajo gjëja brenda teje dhe kash ka marr fund. Po ka shpejt i jep ke fund lidhjes, ti vetëm se të mori monotonia një muaj ty je keq. Po kshu bie me undar muaj për muaj. Por unë nuk lejoj të ka monotonia, pse ti do ta forcosh atë marrëdhënie në një moment që ti e ke. Unë çdo ditë dua të bëj gjëra ndryshe që partneri im të të kënaqë me mua. Nuk kam pse ta lejoj të ka. Është një moment i cili për momentin nuk ai. Pse unë çaja? Është një moment pauzë vetëm ose një situatë që nuk po i shkojnë gjërat shumë mirë. Pse s'po i shkojnë? Ti diskutoj me mua. Tani nuk po marrim një rast konkret, ne po e imagjinojmë një situatë të cilën ka ngjecur. Nëse po flasim për një marrëdhënie që ti thjesht ke qefshë trish me të dhe të kalosh kohën, jam dakord, jam mendoj një se situatë. A e ke dhënë ndonjëherë kohë partnerit tënd të reflektoj për marrëdhënien tuaj? O reflektoj bashkë me Tom, pse duhet të reflektoj me atë? Do të kohën vetë. Do të kohën vetë. Ka thënë ajo për shkakun që shikoj, për momentin unë jam shumë i turbull në situatat e mia dhe kam nevojë të marr pak kohë. Për shkak të situatave që kam nga puna, familja apo diçka tjetër. Nuk më pëlqen shumë. Dhe nuk do të shpesh balancat me tua. Por ka diçka. Në momentin që ai person në fjalë, nuk po flas për ne tim konkretisht, po flas në përgjithësi. Nuk i diskuton gjërat me mua. Për çfarë dua unë atë njerëz? Pra, unë komentoj dhe ti do të futesh në çdo gjë, domethënë.